34 vjetë kam punu dhe marë 150.000. Ku ke punu? Në robaqepsi kam punu, në shërbime. E që do bësh? Shko vetëm drita ujë, shkojnë 70.000. Shqyqyr që kemi një fmi, janë e që në ndimon për këtë punë, për të shqy, se ndryshe nuk ka. Gjendje jonë të përmërsohet, kjo është të ngrejnë i qikë pensionet. Ngrejnë e i 2-3 mi lekë në vitë. Së është asgjë? 1-10 vjetë, ka përmërë, gëra 6%, kërisala, 6%. 25 vjetë kam punu, mekanik, drejtues kam qenë. Sa pension merë sot? U marë 200.000. A të del? Dele të pranë. Për shumë? Për shumë dhe laj pak del. Pension 4.000 thonë. Se? Pension nërë 300.000 zhutë më pasë, asë një. Asë një zhutë me pas në 300.000, nuk dhutë dhe pas pension. Këtë darojë e Dirama? Ishala ne i rritë e Dirama. Po me një ma merë se jo, se jep fjallin edhe zërë se zbatën. 20 sa vjetë. Ku? Kom punuam bujësi edhe ndërtim. Edhe marë pension 180.000. Se besme pas edhe fmit, 180.000 lekë që të bojo, ilaqe, me horë, me pi, drita, ujë. Si ka mërë me në ty bitës, a dali në pëzdanë, nuk da. Qa kërkesa është kanë pensionistët sot, se është dhe dita e tyre? Ja më tregoj një kërkesë që do t'i të bësh. Kërkesë? Kërkesë e ime është që ja përshemë, në rrimë tu. Në bëhet një vend edhe që në edhe këtë rrimë, këtë një vend përshemë është shplodhe për ne pensionistët. Me dyrlishtë edhe një... Edhe të këtë një gabime që në që të rrimë një kafë ma lirë, një daminar, një gjonë, një sen që me lujti, me bombi. Pra aqë jetë sa kemi ne. Një vë të kësë bëha. Edhe i pension të kemi qikë matë mosë, 180.000 lekë. Ashtë për të mund dorë në kokë.